PDK-ja zyrtarie në përgjithësi nuk ka pas asnjëherë debat më të brendshëm ose më të madh brenda sojit që nga shkuren hage 2 kryetarëve të saj se sa që ka ndodhur këto viteve të fundit. Edhe gjatë qeverisës së Krasniqit, por edhe tash në këto palëzjedhje. Pse po e them këto sepse ne kemi mësuar me pa PDK-n debat brendshëm, shumë kemi folur për PDK-n çdo herë, por edhe në PDK ka ndodhur një debat i brendshëm. A besoni që është arrit me urrujt kjo baza e këtij debati? Është fakti i pamohshëm që janë 2-3 grupe brenda të cilat kanë shprehë ide të ndryshme çysh duhet me ecë Partia Demokratike. A besoni që e keni rumbullaksu këto me zotin Hamza? E para dhe dyta, nëse mundesh një shpjegim më të qartë. Po. Cili ka qenë roli juaj në këtë pikë që po flas, pra në pikën e bashkimit të partisë dhe unitetit brenda. Zgjedhja numri 110, a ka qenë një nga lëvizjet juaj që keni bën këtë drejtim? Në radhë parë pozicioni im brenda Partisë Demokratike është jam sekretar elektoral. Dhe përgjegjësia ime është t'i koordinoj strukturat që lidhen pra me deg tona nëpër Kosovë. Në secilin qytet Kosovës, Partia Demokratike ka një deg që ta shpjegoj. Dhe ato udhëhiqet dikun nga kryetari i komunës, ku jemi dikun nga kryetari i degës që mund të jetë nën kryetar, që jemi në bashkëqeverisje, apo që jemi në opozitë kështu me radhë. Dhe përgjegjësia ime pra është jashtëzakonisht e rëndësishme në koordinim të strukturave si sekretar elektoral pas sekretares së përgjithshme që është zonja Qitako. Dhe unë gjatë tërë kësaj periudhe kam shpjeguar, unë më shumë të re, unë angazhimin tim politik e kam filluar, domethënë pagën time të parë kam marrë si 22 vjeçar si asistent i kryetarit të Partisë Demokratike zotit Thaçi, në funi vitit 2005, vitit 2006. Dhe pastaj në qeveri për 7 vite shef i kabinetit të kryeministrit. Pastaj ministrit i jashtëm në një periudhë shkurtër sa kemi qenë kur ka qenë zoti Mustafa kryeministër dhe në presidencë. Afër 3 vite ministri i drejtësisë ku kemi shërbyer bashkë me zotin Matoshi në kabinetin qeveri dhe tash 5 vite kryetari i grupit parlamentar. Dhe nëse gjithë kjo karrierë ime politike, gjithë ky angazhim im politik e vari në një numër që duhet me qenë prap numrin 10 apo 8, për 2 pasgjet e fundit e ka marrë numrin 10, vitin 2021 dhe të shkurtit të vitit 2025 e ka marrë numrin 10, edhe pozicioni im prapë ishte i njëjtë, me qenë numrin 10 apo tjenë me lartë. A kërkesë zotit Ajeli që të bëhet ky veprim, apo debat apo reagut vet? Kërkesa debat për renditje brenda. Jo, s'ka po, dëgjoj, nuk ka pas debat. Dëgjoj, mënyrën se si ka ardhur zoti Hamza pushtet, mënyrën se si ka menaxhuar Partinë Demokratike atë tranzicionin politik, zoti Krasniqi në këtë rast dhe ardhmja e zotit Hamza, domethënë të gjithë i ka bërë me reflektu dhe me pranu një pozicionim të ri. Dhe unë kam kërku, unë i pari kam qenë ai që i kam kërku zotit Hamza që më u zhvendos nga veçja parë, sepse gjithë këtë angazhim politik, jam një njeri që e kam një le të themi, mos them favorizim, po fakti që jo marr gjatë me struktura, më njohin dhe një jashtëzakonisht mirë. Angazhimin tim në jetën publike dhe gjithë këtë proces, ta vari se tash do të me qenë prap numër 10 apo numër 8 në këto zgjedhje, për mua ka qenë pak më të thonë drejtën e tërshme, me lyp edhe njerë votën të shtetarët me atë numër. Pse e ka me tapiona? A nuk do të më ardhi, a do të me mendu një i ri, jo i ri në mosh, por që i vjen Partia Demokratike një profesionist që nuk muj me shku ato sepse është një gardë që ata nuk shojnë pe, sepse ai e mo numrin, ai është i ngjitur shumë lart, dhe më pikërisht ka qenë me dhënë mesazh më së shumti ju